Zoti Minister, e treta herë në shkollë brenda javës, si ishte qëllimi i takimit sot? Jemi këtu për të mbajtur angazhimin tonë për të dhënë vëmendjen maksimale Shkodrës dhe sigurisë qytetarëve të saj. Që do të thotë keni diskutuar për ngjarjet kriminale? Minister. Zotë Ministër, këtë e thotë në ka patër personimin në ekipin e futbolit të vazhdimë. A dhe pak, së përdo, pak, të më gjerë, së përdo, pak, të më gjerë, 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 të më gjer